të dashur banor të domjes dhe bërgjullus zotri zoti president një zoti flamur noga deputet të dashur drejtuus të partiz demokratike për domjen dhe bërgjullin i dashur zoti Lull Zivrana, kandidati yn për kryetar bashkije, për kryetar të par të bashkisë së vorës. Së pari, së pari, unë duhet të përullem me nderimin tim më të math, me mirnjohjen tim më të thellë, për mështetje në jash zakonshme që ju banorët e domjes dhe të bërgjulls i keni dhanë këto 30 vite partiz demokratike në përpjek në saj për ndërtuo një Shqipëri në përpudhje me idealet tuaja më Rruga nuk ka qenë thjesht, por vote a juj, besimi juj, ushtruhe në një zhvillim të vërtet për vendin në vitet e qeverisës partiz demokratike. Ajo ushtruhe në një transformim të papar të infrastrukturës së vendit, nga rruga e kombit, gjërë në 11.000 kilometra rrugë të tjerë në 4 antë e Shqipërisë. U ajo vodhë dhe ajbesim, në dyfishim të rogave dhe pensioneve, në rritje të shpresës për të tanë që të ndërtojnë në Shqipëri të ardhme në tyre, u në antarësim në Shqipërisë të NATO dhe ju besoj e mbani men ditën e antarësimit të vendit Edi Rama do organizon të në Tiran mitingjët e protestës me fotografit e babaj ti shpirtëror e në vërhojgjës në protestën kundër Natos. Sot ajo mështetje juaj, ajo antarësim, në një ko lufte për Europën, e bënd teritorin e Shqipëris, një teritor të garantuar nga alianca me fuqishme e kohrave e u dhequr nga shtetë të bashkurat Amerikës. Vota juaj për partin demokratike u shdruë në lëvizjet lirë, në hapa të më drejt integrimit në Europë. Tetë vitet e fundit ishin vite në të cilën ore Shqipëris, Eci, Sëmrapshti, ishin vite të cilët qëtar Shqiptar nga një njerëzit që merrin rrogat mesatare më të larta në rajon. U rrokullisen në qytetar me rrogat mesatare më, më të ulta në rajon. Nga njerëzit me shpresë për të ndërtuar të ardhmën në vendet e tyre. U rrokullisen në njerëzit që braktisin më shumë vendet e tyre. Vetëm në këto 5 vitë të fundit, 530.000 shqiptarën në rësi të ri u larguar nga Shqipëria, sepse njeri u që qeveriz vendin është më shumë se gjdo gjë tjetër një vrasës i vërtet i shpresës së shqiptarve. Ky njeri, nga mjezi gjerë në dark, me menjen e ti të mbrapsht, ka si qëllim se si ti të trysnoj, se si të ushtroj dhunë, psikologjike, mbi qëtëar e këti vendi, si asë një tjetër kryeministër në Europë, para qitej, para jush, vite më parë, me hekura, si kur ti shte gardian burgu, dhe knaqë të shpirët e ti të zi, me arrestime masive të njerëzve për fatura drite dhe fatura ujë, gjë e cila së nodhë në asë një vend të botës, asë në diktatura nuk nodhë, qështje civile janë qështje civile, dhe nuk ndiqen kur si qështje penale. Mishtemi, me shpirtin e ti, diskriminus, u rejtje natrore që ka për veri e vendit dhe Kosovën, a i vendosit taksen të krugë e kombit, për ke, për cilët, për qarkun në të varfër të Shqipëris, dhe me një psikologi banale, të turshme, racisti, sepse kjo rrugë ju bë kuksit, dhe tani duhet paguaj, rruga ju bë kombit, por dhe kuksit si kur ti bëhe rruga, ti s'mund gjobisish lumjan, hasjan dhe tropoja si pse dërtoj qeveria një rrugë. ndaj dhe këto zgjedje janë një vendimi rëndësishëm i ujë dhe uftoj të votoni për lullëzim vranen. Ju ja fjallën se do të keni të lullëzimi një shërptor të përkushtuar tujnë, Votën dhe besimin tujnë, a do të ashtroj në shërbime nda jush. Për ju, fnit të uj, do të ashtë taksa të uja, bugjetin e, e, e bashkis, do të ashtroj në investime në infrastruktur dhe në plotësim në nevojave të uja. Për Balti, gjendet kandidati i Edi Rams. Gjdo vot për Edi Ramen është absolutisht vot kunder idealeve tuaja, kunder dinitetit tuaj, kunder karakterit tuaj. Nuk votohet njëri që vetëm u rrenë. Nuk votohet njëri cili ka fitu e pashaport në zezë të ati shqiptarit. Me vetëm për një moment, sot, ka një luft në zemër të Europës. Rusia ka sulmu e fqinje vetë, Ukrajinën, Edi Rama vazhdojnë akoma mbronë Balkan në hapurë të kryesuar të rësisht nga Serbia, si vasal i Serbis. Serbia jo që s'ka denuar agresionin dhe Ukrajins për kundrazi, ka kundrështur pezullimin e rësisht nga këshili Europës, për kundrazi, shprejtë hapur, ndaj saj. Dhe di i cili do të në thoshtë e ne, gjatë vizitës ti në Washington, se Rusia nuk është armi ku jynë, po në qofë se së është Rusia armi ku jynë, në bitë tokë nuk ka armik më të malë se ne për nëse Rusia. E tilë ka që është sot, e tilë ka që në dje, e tilë ka që në shekuj dhe është përpjekur me gjithë pushtetë e saj, ti i bëjnë qdo të zezë Shqipërinës dhe Shqiptarëve kudo që janë. Kras kandidatit të Edvin Rams këtu në domje dhe në vorë kandidon dhe një ish kryetar i komunës, demokrat, Ymer Marku, unë gjykoj sa e ka bërë një vendim shumë të gaburë. Ka, ka vendos gabim sepse as i njëri, as një demokrat, nuk mund t'i lejoj vetës të, të përfaqësoj lurëzim braven nuk përfajsot i pabesi, nuk përfajsot pengu, nuk përfajsot humsi, s'kesi e përfajson atë. Djetë herë më mirë, ju merë, kishe dali pavarur, po jo përfajsu si lurëzim bravës, sepse lurëzim brava e mori këte parti, dhe e qoj nga humbja në humbje, dhe të vitit 2021 me 25 pril partia demokratike në 8 vite jo vetëm që nuk shtoj vota por mori 74.000 vota më pak se 2013-ën. Po pse i mori këto? Sepse a ju për demokratët dhe demokratët e Shqipëris ishte i dobë i dobë, i dobë. Dhe kur bëj studimi, kur bëj, kur për të shqit ju, kur për të shqit ju, në gjasht vetë, vetëm njeri thoshtë e është lider, të tjenë thorin se nuk është lider, lavdi të gjitha tyre, nderim të gjitha tyre, që votuën për partit demokratike pavarësish nga lunëzim brava dhe e bajt e latën kam dhe sot zbashku e kemi gritur në pozit të vërtet. Naj na dhe unë i bëjthirje i merit, këto ditë që kanë metë, të mendoj mirë, të tërhiqet nga kjo garë, të mështes lullëzim vranën dhe të vazhdojmë së bashku betejnë revolucionin demokratik pajësor për një këthim në partis demokratik në pushtet ashtu që e meritoni ju dhe e meritoni gjithë Shqipëria. Të dashur miq për ju këtu për të gjithë banorët e bashkisë vores, për të gjithë demokratët dhe demokratë, bështetësit e partijës demokratike në mbarë Shqiprinë. Unë kam një thirje, këto ditë, këto ditë, mërni që të gjithë pjesë fushat elektorale, duke dërguar mesaje, duke telefonuar, duke takurë, të gjithë miqët, familjarët, të njërit tuj, që banojnë dhe votojnë në këto gjasht bashki me gjasht mars. Gjasht marsi është një dit shumë e rëndësishme për revolucionit demokratik, për fitoren e ti, dhe fitoj në ardhshme afrim në zgjedhjet për gjithshme, heqen largimin e këti regjimi që s'meriton të qeveris as një dit. Po nga kjo platform, unë u drejtoj me migrant dhe shqiptar kudo që janë. Bëni gjithshka, kontriboni me gjdo gjë, që familjarë të tuj, mi dhe ta fërmi të tuj, në këto gjashtë bashki, të ndigjojnë zërin të tuj, dhe të votojnë për kandidatët të shtëpis liris, në mënyrë që tja shkurtojmë me votën tonë ditët, kohrat, kësaj qeverie fund dhe krye, antishqiptare, shqiptare anti Rëv shiu Rëv Rof... Rëv shim banor E domjes bërgjumës dhe vërsh Rëv shibria Fitore